kopak, ku që reperi ka vendosur të vazhdoj karjerën i vetëm, duke u larguar nga menaxhimi i Faton Shoshit. Krahë të djathtë, ai tani e ka vëllain e tij Qëndrimin, i cili e ndihmon Butën në realizimin e sa më të mirë të projekteve. Zero, zero. Unë gjithë edhe vetë këmë punu, ashtu, kur gjohë e s'ka, ashtu, shka u bëma mirë, s'këmë posë kur gjohë, vesh plësë u konë kjo, ashtu, e ma i lirë më punu, ma i lirë më mirë më sanë e tjera, ma i lirë.